Shqiptarët ka nevoj për njërës cilët kanë ideale, kanë parime, kanë dëshirën për ta bërë këtë vënd mirë dhe kanë dëshirën e mos implikimit me krimen e organizuar, me bandat dhe normalisht largë kapjes pushtetit me antë metodave të vjedhje si që është gjdo përfajsus që sot është në Partinë Socialiste, tek kryetari 5D-s, tek Spiropali 5 milion eurushe dhe tek tjetra që bën pazarin me mjekët edhe me jetën njërzore. Kështu që është shumë lartë dhe nuk mund të krahasoj dot zotin Kolliçi nga pikpamja njërzore dhe morale me kandidatët e Partisë Socialiste. Unë uroj që në këto zgjedhje Partia Demokratike për mos drejtusit qarku të Tiranës, por dhe në gjithë Shqipërinë të japi një ndryshim dhe një risi listës kandidatëve deputetëve, duke futur emra të rinj, duke dhënë alternativë dhe duke punuar fort për ta mundur qeverin Rama dhe për mos u ankuar për vjedhje zgjedhje, sepse shumë e rëndësishme që të hynë me një alternativë, të hynë me një gjenerator re, të hynë me njerëz që kanë dëshirë të punojnë dhe të kenë rezultat dhe mos të fusin të njëjtët individ që sjellin 9-10 herë humbje dhe në fund na këndojnë këngën Rama na vodhi. Valteri, Velia është dobësuar, thot Balliu, dhe përveç asaj, pra shtimi edhe i dy bashkëkryetarëve tregon këtë. Ndërsa zoti Kolliçi është në epërsi edhe morale. Bas 60.000 votave personale të humbura, në epërsi është Kolliçi, po Tirana nuk ka ndryshuar në gjë, se Spiropali dhe Bushati kanë qenë zgjedhjet e 2021-shit, kanë qenë në njëjtë skemë. Ka qenë tre drejtues politik, cilët kanë drejtuar, dy kanë drejtuar Kavaj Rogozhin, një ka drejtuar Kavaj Rogozhin, njëri ka më zvorën, tjetëri Bashkinë e Tiranës. Kështu që nuk është se ka ndryshuar në një, është një teritori madhë, është një... Nga ti 5 bashki, mos ka bërë. Janë nga ti 20 mandate, më thënë është pothuaj se... Nuk e di shtes, po në janar. Është një diçka që Partia Socialiste ka vënë pak biles tre drejtues, do të kishe vënë 5, ose 10. E rëndësishme është që neve kundështari ndihet euforik, ndihet e përik në numra. Unë them që nga 60.000 para mund të shkoj edhe 100.000 para, për gjithsesi, duke pa e duke bë, por më pëlqen shumë entuziazmi opozitës shqiptare, që mendon që Belindi, i cili... A do jetë vetë deputet, apo jo këtë duhet të shikojmë, po Belindi do mundi Veliajn, Spiropalin dhe Ogertën. Belindi dhe nëzidhjet e kaluar ka marrë 10.000 vota personale. Kështë edhe po të mosjet në listë të sigur, dhja me bindur shë prapë do dalin nga votat e demokratëve deputet. Unë dua që Belindi tjetë deputet, se na duen deputet tilë, se dy vite që ishte deputet, pat një aksion shumë të madhë politik. Do më dhënë Rama, sarë vynë të Belindi në salë, dilte nga sala. Unë po them që do ndodhi për zjedhje. Partia Socialiste nuk i logarit Partia Socialiste nuk i logarit fare asa drejtus politik që ka për pa tjetër më shumë nuk logarit pësë asa ko ka bandat, që do logarit një ju janë bandat e sa bukur e një studio televizive në kryetari Partiz Demokratike, zoti Boçi nuk kam Benetin, ka Safetin për balë, se të kesh Benetin është një gjët, kesh Safetin është një gjët se në gjuën e Benetit dhe në gjuë akademike di shumë mirë në kryetari Partiz Demokratike të japë përgjigje, në gjuën e Safetit e një Rama e njef makineria e bleve rjes votave dhe njef ajo që unë thashë nuk ka gartu dhe nuk ka alternativë. Kjo është e gjitha. Qa po kërkoni? Neve po kërkojmë ndryshim sistemi. Ndryshim, po do të ndryshim pa diskutim, se nuk do të alojmë si që ka shënë. Po kush do të ndryshoj? Të gjitha do të rinë dhe të reja që duan të jakë maksimumin për vëndin, opozita e këtë vëndin. Safetin duke quar aty ku ka vëndin. Safeti dhe Safetërat. Aty ku e kam vëndin. Po pra, me ata grupet e Elbasanit i di më mirë ta ulan balla se prit dosjen që do t'i dali së shpejti me përgjimet që ka, se do mos ma do t'Elbasanit, me shëmi përmënde po t'përgjigjem, ta ulan balla i njef shumë mirë bandat e Elbasanit, ta ulan balla han me bandat e Elbasanit, dhe ta ulan balla përgjigjet në logaritë bandave të Elbasanit. Për qa? Që kur e dini ju shumë mirë, e dini jeni shumë mirë t'informuar, ju dhe kush do tjetër. Kështë mua më vjen shumë kesh që mazhoranca e këtit vëndi e vetëm ajo që jep dhe prodhon
është vetëm lidhjet e shumta me krimin e organizuar, me drogën dhe me korrupsionin. Si se mërë veshti kërë shumica...